Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Falëndrim e të panumërta, i meritan vetëm Allahu i lartësuar. Për shëndetësit më të zgjedhura, i përcjellim të i dërguari jonë Muhamedi sallallahu alaihi ve sellem, familjet e shokët e tij, ata që besojnë, lutim Zotin që ne do të besojmë, inshallah rrugën e tij deri te ditën e gjykimit. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Onurur vëzër dhe motra, besimtar, ju që përmendiqni, paqja, mëshira e Allahut të lartësuar qofë mbi ju dhe mbi gjithë ne. Është emisioni i dytë i drejtë për drejtë, i organizuar nga Këshilli i Parësisë Islame në Preshim, për të diskutuar dhe disa gjërave të cilat janë të veçuar dhe të dalluara në mësimet e fesë islame, e që mendojmë se inshallah janë më pari të dobishme për neve, pastaj për shoqërinë dhe për besimtarët në tërësi. Duke më lodhë gjëdëshanë, më gjëdë gjëdaru që këto momente të veçimit e të izolimit, të shkuqeve të lidhjeve me njëri tjetrin, të momente të pandemis COVID-19, e cilëna ka fut me një rrug, me një sistem në ndryshe të jetës, shala Zotë Gjeleshanu, nga mundësëm që ta kalëmë sa më shpetë këtë gjendja dhe t'i këthejmë në normalitetit. Natërisht, edhe njëherë bëjmë lutje dhe doa që Allah t'i këtë më shiruar, ata të cilët kanë pësuar si sebep i kësaj smundje, duke se më lojnë Gjeleshanu ata të jetë të goditur dhe kjo smundje, shalë o Zotë Gjeleshanu më gjelë e gjelë, hu jale hetan dhe imbjet, dhe i shëran anë ma në botës, kudo që jenë të prekur nga kjo sprove pandemis, edhe njëherë në ta kanë që lutet tonë të Allahu të adresojnë dhe festia shpirtit, por ata të cilët janë në vijën e parë të frontit me këtë smundë, si që mjekët, infermierët, njëzë cilët kujtesen për të rujtër qëtësi, stabilitetin, prej policëve, zjarëfiksve, shtetarëve, dhe neve të cilët këto kushtet izolimit edhe dëveqimit, po mëndomi që përmestin e emisionëve të këshëllojmë njëri tjetërin, në mënyrë që të ofrojmë sa të pak një shpres për t'ju këthyër në humanitetit, duke e lutër sfatit Allah në Gjeleshanu më gjelë e gjelalu, dhe duke jo respektuar pastaj të gjitha mundësit dhe ndërhyrjet të cilët njerëzit me të arriturat e tyre në fushën e mjekësis dhe më gjërë, që janë duke i ndërmarë për të lesu sa më letë dhe për të kalu këtë balafatim serios, me cilët tashmo gati se thuaj po balafatohet e tër gjinia njerëzore. Pas këtyre luqeve, të ndruar vëzër, të ndruar ju dhe shumë për respektuar që përna për cilëni, me që kemi kohë për të medituar këto ditë edhe më shumë, jam munduar që sot për temë të zgjedh atë që është e paralajmëruar dhe më herët, e që e kam quajtur kështu, jo rastësisht vlerat e rizbuluara në krizën e pandemisë. E kam emërtuar kështu ligjëratën, për shkak se këto kanë qenë dhe për x shkaqe edhe arsye të ndryshme, si duket i pa të mbraktisur, dhe pat mi të regu në një farë mënyrë pak kujdesi. Ndaj, këtëre vlerëve, përse tonë do të mëndohet atë nëzjarë pak më poshtë, e që janë të domosdoshme për jetën e njeri. Në rend të parë, natyrisht si musliman dhe si besimtar, dhe si koncept, dhe si mendim e ide, që e promovon islami, është vlera e besimit.
Ashtë do të duke i për dikant dhe qëdeqëm ku qëndronë ndërlidhja mes virusit të pandemis ose gjendjes egzistuse edhe mes vlerës së besimit të cilë dhe kemi zgjedhë të parë. Të nëllëzë dhe besimtarë, një nga fundamente, gjërat më bazike në fe, që feja e mëson njerëjun, në vend të parë është qëndrimi i drejt, stabil i qëndrushëm ndaj besimit edhe ndaj imanit. Pra ta Allahu i lartësuar, subhanahu wa ta'ala, njeriu i ja ka ofruar që të zgjedh besimin, imanin, për të zgjedhur problemet e jetës. Dhe prandaj, edhe besimtari në rënd parë, me që kjero komandim, vjen nga krijusi i gjithfuqishëm, mendon për me e zgjedh besimin në mënyrë që të zgjidh probleme. Vlera e besimit në islam për muslimanin dhe besimtarin është zgjedhje për të zgjidhur. Zgjedhje për veti në mënyrë që të zgjidh probleme. Dhe kjo është mjaft fundamentale dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Nëse e marrim pak një analizë telegrafike, që të shkurt, të kaptinës El-Fatiha, me të cilën fillon hapja e Kur'anit, kaptina e parë për karënditja, natyrisht që e dim se jo për në shpallja dhe zbitja, shofim se Allah i lartësuar në kaptinën El-Fatiha, jep një sqarim për vetën e ti, për autoritetin si qenje supreme, absolute, e pangjajshme, e pakrahasueshme, unikate. Dhe Allahu Gjeleshanu më gjelë e gjelani hun këtë kaptim duke e përshkruar vetën e vetë si të paarreshme, me gjithë kriaturën e vetë, si që është kosmosi, si që jenë krijesat të tjera në botë, e në tokë, e në planete, dhe në mesin atyre si që është edhe krijesa e njeriu, e cila është nga këto asgjë e pangjajshme me qenjen e Allahut të lartësuar, mos i jep një përshkrim dhe në bazë kësaj njohje që ofron Allahu te kaptina El-Fatiha, vendos një lidhje të qëndrueshme dhe stabile, të qëndrueshme serioze mes krijesës dhe krijuesit. Dhe nëse njohim supremacionin absolute, pandajshmërinë, veçimin e qenjes së Allahut nga diçka tjetër që rezulton të jetë më poshtë, e që rezulton të jetë krijesë e Allahut të lartësuar, atër Zotë Gjeleshanu më gjelë e gjelalu hu, kur kjo qarsohet, kërkon prej neve që përmes besimit të krijojmë sigurie dhe stabilitet të ne. Sepse Allah fletë për Zotë është sëndus, Rabbul Alemin, i të gjitha botrave, fletë për mëshirën e ti, fletë për kërkesën, për njohjen e Zotit përmes adhurimit, dhe ndihmës të cene e kërkojmë nga Allahu i lartësuar, fletë për udhëzimin në rrugën të drejtë, të cilët ne duhet të kërkojmë pasi ta njohmi këtë krijus, fletë për begatin, ftesa është e hapur për begatin të cilën besimtari e gjen këtë rrugë, dhe fletë shumë për pasojat. E ato e cilët e braktisin këtë rrugë, duke e lidhur me përvojën historike në amta alejhim gajrin, magdubi alejhim vëllet dalim, të cilën e këshim përhuar e ndër, e këshim përhuar popit e mëherëshëm, e që Allah Gjeleshanu e kështë e lëshu hidhërimin dhe paktacin dhe tyre, në amta alejhim gajrin, magdubi alejhim vëllet dalim, e që flitet për e të ebrejët dhe të krishterët pas devijimive të si e këshim bu mësimit Allah Gjeleshanu. Ky përshkrim që Zotë Gjeleshanu mu ja bën njerëzve në kaptinën El-Fatiha si mesazh, fletë për vetën e ti. Dhe në qenje të kaptinës tjetër në lijim, i da kërkon neve që përmes besimit
të ndërtojmë stabilitetet dhe seriozitet. Dhe pasaj e konfirmon duke në thënë se Riflamin dhe Rikel Kitabu le Are i Befi. Kini kujdes se kjo është liber i cili nuk pranon dyshime. Prandaj, ju jeni futur në mësime e librit të shenjë i cili stabilitetin, qëndrueshmërin u a jep juve me garancë, por në mënyrë që ju mos shpatni asfar dyshimi, asfar devijimi, asfar seriositeti dhe pasigurie. Për shkak se besimtari me vlerën e besimit të cilën e ka ndërtu në krijusin, krijat stabilitet edhe të vetë. Pra ne janë tri dimenzione, tre aspekte që duhemi të përmendim këtu. Njëherë, aspekti i parë, dimenzioni i parë është fuqia e besimit krijon lidhje të vazhdueshme dhe të qëndrueshme me krijusin. E para kjo është. E dyta, kjo lidhje nuk le vend edhe hapësirë për dyshim. Do më thonë krijon qëndrim serioz edhe stabilitet tek besimtar. Dhe e treta, do më thonë nuk ka dyshim. S'ki nevoj me pas dyshim, sepse Zotë e përfimon dhe Rikel Kitabu le Are i Befi është libër i cili nuk i nështrohet edhe nuk e influencon asë një loj dyshimi qëfar do që tjeti mund shumë nga anës, sepse sigurin e fiton nga njohuria edhe dija e Allahut të Larsuar. Dhe mas kësaj është dimenzioni i tretë, kur e fitojmë këtë siguri të besimit që në lidhë me Allahun të Larsuar, pason dimenzioni i tretë aja është, kjo pastaj duhet me operu në jetën tonë të përditshme. Dhe ki besim duhet më bë pjesë e udhëzimit edhe orientimit edhe e këshillimit e përditshmërisë në të cilën e jetojmë në jetën tonë përditshme. Prandaj të ndërruar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala jadalu tërheq vëmendjen për një lloj besimi aktiv. Nuk e dëshiron Zoti xhaleshanu wa xhaleshanu të njerëzit besimin pasiv. Besimi pasiv krijon fetari të vdekur. Besimi aktiv ndërton fetari të gjallë. Është një mundi i madh i dietarëve, i mendimit akademik shkencor, të njerëzve të cilën e kanë galën edhe detin e kësaj ideologjie dhe kësaj feje, që një qinjetorin ose dyqinjetorin e fundit, që muslimanve të janë ngritin vedije, që të kalojnë nga e letargjia që i ka kaplu e besimit pasiv në besimin aktiv. Dhe ki besim pasiv, duke kalu në besimin aktiv, ndërton fetarit gjallë, e cila e largon njeri nga fetaria e vdeku. Fetaria jo e gjallë. Fetaria pasive. Se këto janë disa komponente ose disa gjera që se shpeshet duhet me i diskutu sepse pastaj në ndodhin rënje dhe edhe zbritje. Përse i përken gjendje së umetit të muslimanve duke thonë se nëhemi besimtar dhe duke thonë se lukundje s'ka pasë në besimin tonë, mirë po përvoja praktike shpesher bjen kundërshtim pasta me përparimin, me ngritjen e kulturës, me ngritjen e qytetrimit dhe me bërjen e islamit si ideologi konkuruse në raport me të tjerët. Se këra pasë ngecje ka nëhet një histori, pa ta është më nërgu shumë për e temës, se nuk e kam qëllimin ati, por këra pasë ka nëhet ngecje pikrisht për shkak ti besimit pasiv edhe fetarisë të vdekur. Do të vërej që është që islami kërkon besim aktiv dhe kërkon fetarit të gjallë. Po e thëmë këtë në hyrja, duke dalë me një përfundim se në 300 vitet e fundi është bërë një përpjekje shumë e madhe, e sile ka pasë për qëllim të aundikimin e fejës në shoqni.
Loj loj projekt, loj loj mendime, loj loj ideje, ka provuar mendja njerëzore, e cila në prapari, gjithmonë ka oftu, ka ofruar lumturinë njerëzve, por duke e përjashtuar ndikimin e fejes edhe besimit, duke e bërë të parënsishëm, ose si që thëmë nga njerë unë, në variantin më ekstrem duke e konsideru edhe dëmshëm, duke e konsideru edhe helme dhe opium për gjinin njerëzore, edhe për fatin e njerit. Ka një shpjegim kjo, sepse moderniteti, ose bashkëpunësia, është interesant se njeriu i ja projekton lumturinë pa fe, gjithmonë duke ja ndërtuar projektorin, duke ja ndërtuar dhe duke ja projektuar lumturinë në të ardhmen. Por ata disa sociolog, edhe mendimtar të shkencave sociale thonë se moderniteti është i rrem, është abstrakt. Nuk ekziston fare. Sepse moderniteti njerëzit ja projekton edhe ja siguron të ardhmen jo në kohën lumturie, jo në kohën ekzistuese, por ja premton në kohën e ardhmen. Dhe kjo ardhmë është abstrakte. Do të thonë ne kur jetojmë kohën tonë tash, këtë që ja jetojmë sot në modernitet ose postmodernizëm kur jemi në këtë kohën bashkëkohore që jetojmë, neve kjo e ardhme nuk na premtohet sot. Por neve vazhdimisht na thotë dhe gjeneratëve vazhdimisht e thotë se ne jemi duke u pjekur, ne jemi duke u zhvilluar dhe rezultati i kësaj vetëdijësimi, i kësaj pjekje, i këtij zhvillimi është e siguria, e cila edhe lumturia të cilën neve do të arrijmë në të ardhmen. Dhe neve vdesim pa e provu se si duket ajo lumturi. Ajo i mbetet gjeneratëve të reja. Dhe gjeneratët e të reja mesin pritje. Mos harrojmë se edhe në të kaluarën ka disa gjeneratët të cilë e kam pritë këtë lumëturi. Mirë po, në kohadër të këtë ndryshimeve dhe kësaj lumëturie të ju premtuar, njerëzit i ka ndodhë ide, mendime, ideologi të cilët i kanë kushtu me jetra, me vuajqe, e me miliona vrasje e vdekje, sëse prodhimi dhe i këti moderniteti në emër të një armërije më të mirë, njeriu e ka taku fashizmin, e ka taku komunizmin, e ka taku diskriminimin, është duke vujtën, dhe qëkas është duke vujtën në emër të një projektimi për një më të mirë. Pse e ta shkët për të bërë një krasim, me traditën ose me periudhën kur shoqërinë e ka shënu feja ose bazamenti mendimi i shoqërisë ka qenë feja për shkak se feja për dallim prej bashkësisë modernitetit të ardhmën e ndërton duke u kthyer në të kaluarin në brezat e parë. Për çfarë ne muslimanët edhe besimtarët sa herë flasim për armurinë tonë ne i referohemi modern jetës së profetit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe gjeneratës së parë. Duke ju referuar modelit ideal të asaj kohe të profetit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ne ndërtojmë këtë armë. Domethënë besimi feja armurinë i asiguron edhe lumturinë njerëzve duke ju referuar modelit të tipit të jetës të kaluar në kohët e më hershme dhe duke zgjedhur atë pjesë të historisë që ka qenë më e mirë për njerëzit. Më e mirë se sa jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me sahabët as që kemi shumë gjetë dhe as që kemi shumë gjetë në herë. Dhe tradita, feja, tradita fetare, islame në këtë rast, e ofron atë model për të gjitha gjeneratët. Kjo nuk do të thotë se feja nuk pranon ndryshim me kalimin e kohës si pas nevojave të parparimit të kulturës, të progresit material. Kjo i përngjanë kështu, asaj rrjedhës së lumi, i cili lumi me shekuj kalon në shtratin e ti me gur, arrin ka pak t'i gdhen gur, amo kur s'ka mundësi me ndru shtrati. Dhe vëton feja o shtrati, ndryshimi i cili ndohë, për shkak të kalimit të uaj, të ujit, falin paka shumë, të klumi pa prish
shtratin, që ato janë ndryshimet të cilët tradita i pranon. Por gjithë duke e prekur fundamentin ideologjik edhe kulturor të saj, me cilën janë ndërton njerëzve edhe të armë. Po e thëmë këtë si vlerë e rizbëruar kohën e pandemisë, sepse pak ku pa të kryu një bindje të këne se njeri ju ka kryu institucione shumë stabile, shumë institucione politike, për mes të cilës e ka vendos paqe në botë. Ose me rëndë, ka vendos një paqe të pjesërishme, e cila është vendos sot në skenën botërore, duke garuar për mes armatimit përthamor. Paqja është arritur për mes një sistemi i cili ka garuar me një armatim i cili e ka kërcnu jetesën biologike të njerëzit në ftyrën e tokës. Mirë po, me gjithat edhe këto sisteme të cilët i patën ndërtu, patën kryu besim të patën rrushëm, u patën kryu institucione financiare, institucione të fuqishme ekonomike, ide të ndryshme mbilirit e pakufishme, dhe shumë gjëra, dhe të cilë pa të kryu një bindje se këtu nuk ndryshojnë korë, dhe jenë të pandryshushme, dhe njeri e ka kaluat fazën e stabilitet. Stabilitet. Qëfar ndodhe? Një pandemi e një COVID, coronavirus, shka është, kryoj dhe vendosin në pykpyqje një sistem të vendosur me qindra vite, duke e propagandu se është i vetëmi i sigur dhe më i miri dhe stabili. Dhe tani, diskutimet përdash më fund në ato farë teorit konspirative se së më takon në mërë, por vlerësimet e para që janë se epoka post-pandemike do të vendosen ekuilibrat tjerë të cilët do të diktojnë mënyrën e jetës së njerëzve. Çfarë kanë me qenë ato? Dhe sa kanë me ndiku në jetë në njeriu, edhe pse ka shpjegime, por nuk du të futen tash se kom për qëllim më fut në atë pjesë diskutimin me kalu edhe legjeratë me sondit. Por, aja që ta, edhe që nga bën të takthemi si vlerë, është vlera e besimit. Dhe njerëzit sot po flasin për nevojën që kanë për besimin, me e rikthy, me e rizbulu edhe një herë, për shkak të qëndrushmërisë dhe krijon ideologjia e besimit tek njeriu, sidomos për traditën islamike, për flasë, se jemi të vetëdijshëm se në botë ka si një traditë plurikonfesionale, ka traditë fetare krishtere, traditë fetare ebraike, ka traditë fetare hinduse, abrahamike, ku e di unë çka, por unë po flasë për traditën islame, e cila si traditë fetare ka dëshmu se gjatë historijës kur s'ka pranu me bo kompromis në mësimet e veta, me relativizmin kulturor gjatë historijës, dhe gjithmonë ka rujt autenticitetin e atin e vlerave të cilët ndërmët veçantët është besimi edhe krejt e asaj shpalje si rezultatit këti besimit të cilët nga ka ndërtu Allah Gjeleshanu vë Gjelalu. Pra ndaj, jo e rastishme kërkesa e njerëjut për ta rizgullu edhe njerë vetën sot në shumë pronëncime të ndryshme për ta rizgullu për mes fejës, për mes imanit edhe besimin Allah në lërësuar. Dhe sot kemi krye ministra që befasohë është kër i dëgjon që thonë të gjitha përpjekjet i bëm në tokë, por në mundi pandemija, me që hargjumë mundësit e tona, tani po i referohemi qilës dhe po i alojmë më rendi që letë ndërhije qilë i presenatë dhe më tonë zoti, se veç a isha mutit në regullu këtë punë. Nuk, po tamë se këtu janë referenca shkencore dhe njerë, por janë referenca për reflektim, se ideja e ndërtimit të qëndëshmëritës e stabilitetit pa zot, i ka kushtu dhe kam i kushtu gjithmonë njerëzimin. Vler e rizbuluar edhe një herë në kohë pandemike. E dyta, çështja e barazisë. Me të madhe, ju ka premtu njerëzit barazia sociale, liria dhe barazia. Ne e kemi pasë për kundër vendosjes së atyre mekanizmave për të pasur një barazi mes njerëzve asnjëherë s'ka ndodhur.
Barazia është identifikuar me forcën. Drejtësia është identifikuar me forcën. Dhe kush ka qenë të fortë ekonomikisht, politikisht, ushtarakisht, ka ndërtu standarde se qish ka mu dohë drejtësia edhe qish ka mu dohë barazia në mesin e njerëzve. Një vlerë për cilën njerëzit e kanë pasë edhe shkryu një farloj aspirate e rrejshme që mund të ndërtohet një barazin të. Allah i lërsua në Kur'anin familar në aspektin e ideologjisë besimit islam, kapitullin Ar-Rahman në ajetin numër 7, thënë se i dhe bila wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Allahu është ai i cili ngriti edhe qiellin edhe ai i cili vuri drejtësi. Do të thonë një drejtësi të përpikt në krijimin e këtij kozmosi dhe funksionimin e tij, drejtësinë e vendosi Allahu i lartësuar. Dhe e tha, nëstaidhu billah, e la të të gavë fil mizan, e që ju, as njëherë, të mos e kaloni kufirën dhe të mos e kufirën. Ndërë, Allah zdo besimtar, nëse e hapë Kur'anin, dhe e përdor indeksin e fjales adër, drejtësi, në Kur'an, që me pase, fjale drejtësi, është e përdorë me një numër të madh të surave të ajeteve kuranore që ja kalon edhe farzave dhe detyrimeve dhe obligimeve të cilat janë shumë të rëndësishëm për jetën e njeriut dhe me ndërtu raport me Zotin siç është namazja dhe ibadeti. Indeksi kuranor i fjalës drejtësi në Kur'an është më i përhapur se sa indeksi i fjalëve që ka të bëjnë me ibadetin dhe me adhurimin e që janë shumë të rëndësishme. Dhe në kohën e sotit flitet shumë për dështimin e ndërtimit të barazis edhe të drejtësis në mesin e njerëzve, se ne e kemi pa në të kaluarën njerëzimi ka huajtur për shkak të politikëve kolonialiste. Dhe kur bota e tretë e pashvilluar, arriti me fitu një farloj sovraniteti politik. Me njëherë mas kolonializmit politik, filloj pastaj neokolonializmi ekonomik. Nëse teri gjë, bota e tretë nuk e kishte sovraniteti politik dhe e fitoj ato, u balafaqu me një neokolonializm tjetër, i cili u qujtë ekonomik dhe vazhdoj me met pjese interesave strategike për përfinimin e të mirave materiale edhe resurseve nën toksore dhe nëmbi toksore të asaj bote të tretë e cilja dhe sot e kësaj dite i shërben pjesës tjetër të botës e cila konsiderohet qytet e qytetëruar progresiste edhe kështu më radh. Mbeti një utopi edhe një dëshirë e mirë barazia. Dhe sot koncepti i barazisë edhe përmundësisë po flitet shumë, a koncept më të mirë që ofron për barazi në Islam është Allahu i lartësuar i cili kërkon nga robët e vij, nga besimtar, që vetën t'ja robrojnë krijusit të gjithë njerëzit, dhe duke u bërë një robër, besimtar të sinqert të krijusit, prandaj vendosni edhe drejtësinë tokë edhe barazinë tokë. Sa mos harrojmë se Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu, në një nga 99 emërtimet e veta, e ka quajtur vetën El-Adil. Zoti është i drejtë, ai e don drejtësinë, dhe ai e kërkon prej besimtarve që ta vendosin drejtësinë në jetën e tyre, në dinamikën e tyre sociale, politike, kulturore, ekonomike, në tokë me një fjalë. Është i drejtë, Zoti është adil, e emërton vetën se ai është i drejtë, e don drejtësinë, edhe e kërkon drejtësinë prej besimtarve, që ideali i drejtësisë në Islam e arrin kulminacionin kur përmes këti emërtimi, këti ideali të e njef krijuesit. Si Allah, se ajo është i drejti, drejtësia ti është absolute, dhe të njëtën gjë, duke kërku që përmes këti emri të njofin ato, ja kërku në besimtarve në tokë, dhe kështu koncepti ideali, mbi drejtësinë dhe barazinë
duke qenë të barabartë para Allahut të lartësuar, e arrinim kulminacionin, kulminacionin e vet. Domethënë drejtësia e munguar e sistemeve të cilët kanë qenë ushtrëguar pa qëndrueshme dhe sot është e rizgulluar dhe e nevojshme edhe njëherë për njerëzimin në tërësi. Tëtës, kalëm të një vjerë lirë tjetër. Në botën e sodi, lakmija, interesi, jeta hiperduksoze, ka kriju të njerëju një apetit dhe e ka shëndru njerëju modern një farloj egoisti i cili nuk i ka vendos kufi lakmijve. Dhe në kuptimin më të gjithë fjalës, njerin e ka shëndru një lloj grabiqtari, i cili sinon në një konkurencë të pandershme të kap për vetën dëshirën, luksin e ti, epshet e ti të shpranuara, të pakofizuara, gjithçka që i del për para. Dhe kjo pastaj ka bërë që njeriu të vendosë një lloj padrejësie, thashë edhe pabarazie ndaj pjesës tjetër botës. Dhe kjo natyre njeriu të grabiqtare është treguar e pakujdesshme edhe ndaj, jo vetëm ndaj njeriu, po është treguar e pakujdesshme ndaj natyrës. Sot njeriu sillet me natyrën në mënyrë shumë të vrashtë, në mënyrë shumë të pamëshirshme. Dhe sot të ki një eksploatim, një shkatrim të ekosistemit dhe të mirave materiale që jenë burimi natyres, dhe njeri nuk ka empati, asë për njeri nuk ka empati dhe dhimshmëri asë për natyren. Dhe si shkak i zhvillimin të industris për një jetë pa konkurencë, matë mirë, për një jetë duke dominuar në bit jetrin, njeri ka rritë a shkatroj edhe ekosistemin, dhe përëndaj sot flisët për kriza edhe për në aspektin e ngrohjes globale, kushteve klimatike të cilët në që të armë të afër, ndoshta do të rrezikojnë edhe armërinë e njerit. Kjo qasje në Kur'an e lakmijës e jetës së shpenuar, kur nuk i ka arrit njerit me a kriju një vedije se qëto është kufiri. Por e është një betej edhe një aspirat, edhe një tendencë e pa përfunduar. Dhe çfarë tha Allahu xhaleshanuhu xhaleshanuhu në Kur'an, se njerëzit me që filluan të mohojnë besimin në botën tjetër, me që mohuan të mos reflektojnë për botën tjetër, veç atyre fillojnë mi hupën interesimi për daljen tonë botën tjetër dhe paraqitja jonë për Allahu të lartësuar në botën tjetër, e ka kuptimin vetëm atëherë kur ne jena pasyrave të vetës. Sepse ne jemi pengu i veprave tona. Dhe ky lloj pengu i veprave tona nesër na shfaq para Allahut të lartësuar për ta treguar besnikrinë ose devijimin të cilën ne kemi pasur në këtë botë. Dhe me ra interesimi për botën tjetër të ahiretit, ndodhi pastaj preokupimi edhe fokusimi njerit jetë vetëm lakmija e kësaj bote. Dhe Allah lërësuar e thënë në Kur'anin famlarë në stëhidu billah, wa ma hadhihi l'hajatu dunja illa lehvun wa la'ibun. Wa inna dalën ahiretu lehija l'hajavan lau kanu ja'lemun. Kini kujdes të Allah lërësuar se kjo jetë e kësaj bote nuk është jetër vetëm se një ndërfrimë dhe një lojë. E jetë e vërtet, pa dëshim se është ajo jetë e botës e ardhme, e si kur ju ta dini. E tha këtë Allah e lërësuar, edhe e tha me ajetët e tjera, bel të utirune dhe hajatët dunja, bel akhërët të hajruve, pa kini këdjes, ju ata që cilët nga mashtimet dhe devijimet dhe lukset e të pruara, e preferoni preference kini këtë botë, veç dine se ajetëja është ma i mirë. Prandaj, venitja e besimit për botën tjetër ka kriju njerin egoist në këtë botë. Dhe kjo vlerë e kjo pavlerë e jetës së luksit të tepër edhe dëshirës
por me arrit lumturien ekstreme në këtë botë, bërë që njeri ju të harroj botën tjetër dhe ta të tjetërsoj vetë vetën nga natyra e ti. Sepse Allah Gjeleshanu ka vendosë të parë ekuilibrin, ekuilibrin këtë botë. Ka kryu natën dhe për vendosë ekuilibr ka kryu ditën. Ka kryu njerin, ka kryu grua, ka kryu burën, ka kryu gruan, ka kryu shëndetin, ka kryu smundjen, ka kryu hënën, ka kryu diellin, ka kryu ajrin, gjërat të cilat gjithmonë e mbajnë një farë ekuilibri dhe ka kërkuar që sjellja njerëzore që të natyrshme dhe e butë në pajtim me besimin Zotin dhe të arruj ekuilibrin e barazis mesin e krijesave edhe kriaturës në cilën Allah i lartësuar. Mi po ata të cilët e kanë fokus vetëm këtë botë, i kanë prish këto ekuilibra. Dhe tani, në kohën e pandemis, kjo vlerë ka fillu të kërkohet dhe të rizbulohet edhe një herë e prishje së këtire ekuilibreve për shkak të dëshirave, apetiteve, flukseve, të cilët e ka kaplu sot njerëzimin botën moderne, edhe e cilat duke dime ato se kur është bërë, dhe krijon padrejsi, dhe krijon gjërat të tjera. Edhe e fundit për sonte, që e kam dasë si lirë ndjenja e unitetit, ndjenja e bashkimi. Është interesant, se dhe neve, besimtarve, edhe të tjerve, pa përjashtim, në o pa të kriju një farë bindje se koha është bërë shumë dinamike. Dhe me që është bërë shumë dinamike, për të arritur synimet të cilët na ja kanë vendosë si projekte për armërin tonë këtë botë, shpeshem nuk në premton koha. Po thuj se u patë bua e zakon shma e shpreja, se nuk po në premton koha. Mjaf, s'kemi kohë. Dhe interesant, kjo dinamik, kjo përshpejtësi e zhvillimit të ngjarjeve në patë hunë në kohë. Dhe qysh në patë dhe pa të bërë pak si trullat kështu, duke e imaginu vetën, edhe duke e magjebz vetën, me projekte të ndryshme për të ardhmen, neve edhe ma të dashërve tonë që i kemë, ne jemër të mos pasjes ko, fillu mos me i kushtu ko. Neve fillu mos me i kushtu ko edhe familjive tonë, edhe grave tonë, edhe vajzave tonë, edhe djemve tonë, gjërat e cilët jenë bazike, për zhvillimin e jetës njërzore, për shkak se dinamika e jetës u përshpejtu. Dhe kjo puna izolimit e veçimit e ndaljes, po shopi se ka qenë një botëkuptimi rrejshëm, i nxitum, dhe ka qenë një botëkuptimi cili në ka kushtu shumë, dhe i cili e ka prekë dhe bërthamën qelizën më të ndryshme të asaj që na e quajmë familje. Sepse neve nga kapën edhe ideje të tila ti, që më këna pas rasta dhe kemi lexu, kur në kuadrë të ansamblesë të kombëve të përgjithshme të bashkuara, ti lexon rezoluta në të cilët thuhet se në të ardhmen nuk duhet të ekzistoj termi kontratë martesore, ose ato që e qumë ne nika. Deri në atë mas, është senun qenja egzistenciale e qelizës së shëtëpisë e cilë e qukët familje. Dhe këtë me arsjetimin se në rrasë se bëhet një mërveshje për mes një qaj, për mes kurëzimin, që themi ne, të dy të rinjve, atëherë pozicionohet privatësia edhe individualiteti, ose individualizmi i qenjes njerëzore e cilë është tyve moderniteti. Individualizmi është shtyrë e modernitetit. Dhe të drejtat e individit janë të shejta. Dhe kur jemi në bashkësi, atëherë cenohen dhe faniten shuhen të drejtat e individit dhe s'ka nevojën me pasën kurorzim, por ki kurorzim në të armen duhet të emortohet ndryshe. S'ka nevojën kurorzim, po ka bashkjetes familjare. Dhe ju e dini tash, nëse kalojnë nga kontratat të aqo ishtu sociale e martesës për mes kurëzimit edhe ndërtimi një jetë në familje për mes
ati konceptit bashkëtes, të cilët jemi duke ndinë kurrizin tonë, e kemi pas të pa dëgjushëm, këtë 5 vjeqin ose 10 vjeqin e fundit, jemi duke e vujtë shumë. Dhe përshku edhe ma shumë dhe për ta përmbyllë edhe një tjetër që më ka befasu që du të andaj me juve, për sigurisht edhe e keni lexuar edhe keni dëgjuar për shembull se nuk ka 4-5-6 muaj që në Kanada është votuar një ligj i cili e mohon atësinë në emër të ideve progresiste, në emër të ideve përmbëtare, e mohon atësi e prindërve, dhe më thonë në të ardhmen planifikohet që në shoqëri moderne ose postmoderne emërtimi babë dhe nënë mos të figuroj fare. Pse? Për shkak se kemi sot kategori të cilët kanë zgjedhur për veten me jetu të cilët nuk mund të shijojnë atësijën, kategori të nëshme të LGBT-s, martesa e vajzëve grave me gra, e burrave me burra, ata kanë zgjedhur për veten dhe ata s'mund të kanë babë dhe nënë. Së qështë e kanë zgjedhur jetën, po mi bërë që ata së mundur më konë babë, koncepti e mërtimi atësi i bënd që ata të ndihën të diskriminuar. Me që ata të ndihën të diskriminuar, duhet të diskriminuar na vetëm për mos të diskriminuar ata, se ata së më pëthirën babë, edhe na një vetëm më së të thirën babë. Të që rëditje. Nuk ka ndryshe në aspektin e moralit fetar, po flasë. Edhe pse dikush mundur të më nëtujtë nështë edhe ekstremist, edhe me lidhë me kubetisit për grupe, po këta janë që ditje të lojit dhe të natyrës së vetë, të cilët jo që si pranon feja, po këto si pranon edhe logika e shëndosh. Prandaj, vlerat të rizbuluar në këtë kohë tash, është dashurinë mjadon tjetrit, egoizmin, luksin e panevojshëm dhe të tepruar, të cilën e kemi kërkuar, duke i hinë në ndëmë, pjesës tjetër të globit toksor për me shkatrimit edhe eksploatimit të të mirëve të tërë materiale për të siguru një luksu të pruve duhet spaku mendjet e mdritur e racionale thoi se kësaj duhet të arë fond dashurijën të cilën e kemi pas munges si një vler e humbur kemi fillu për familjen dhe për të dashmi ton me e rizbulu edhe një herë e po thamë sa ja ka qenë zbulume edhe vendos në mësimet fetare. Lusim Allah që të shonë në mëgjët dhe gjithatë që këto vlera nuk u këndash që me ndodhë një fatkesi si kjo e për mirë i zbulu. Sa ata kanë qenë të tjilëra, vetëm se u këndash bë u edisu, me u ndërgjesu, që me pas një raport të qartë dhe të shëndosh me vlerën e partë të cila përmendin. Ajo është vlera e besimit e cila qëndron edhe ndërton një lidhje të qëndrushme me Allahun e lartësuar. Dhe kjo lidhje e qëndrushme, pastaj i vendos në binaret e veta, të gjitha vlerat të cilat janë të dobishme, janë orientuese, janë këshilluese dhe udhëzuese për individin, familjen, për shoqërinë dhe për bashkë njerëzimin në tërësi. Ju lënë në mëshirën e Allahut të lartësuar, me lutje dhe doat më të sinqerta që sa më shpejt ta kalojmë këtë kohë krize, pandemije, që t'i kthehemi normalitetit, duke ju rikthyer edhe mendësisë edhe një herë për ju njoftoj se pas ilahis, me që më janë shtruar disa pyetje më janë shtruar, do të ndona pak a shumë atë mundësit e mija modestet një olive që i ka, që më kanon për mes WhatsAppit, më ndohem dhe të përgjigjë më shkotimisht. Përëndirë shumë, më në shumë. Por i këthemi prapë në transmitimin këti shëqërimi së bashkë me juve të dashër të cilë që përna përcjeni. Kom në 4-5 pyetje, po ndo të ndonë në 3, nëse përgjitje shpejta dhe modeste. Aja që mund të veqe që ka të bëj me teme një përvoja profetike, në tregoni që ka hoqë ndëruar për përvojën profetike me pandemit. Është një pyqe njeftë cila është diskutu këtë të na, edhe rjetët sociale në këtë aspekt kanë sjellë edhe hadithet e pejgamberit tonë sallallahu alejhi wasallam për të tregu përvojën profetike, po që e kemi ditë edhe me herët,
edhe në kohën e Omerit edhe Allahu anhu, për mënyrën se si ai ka vepruar në kohën kur kishte rrap pandemia, epidemia, por ajo që në këtë pyetje të bën të mendosh pak më thellë se sa sipërfaqësisht për të përgjigjur se për përskajet në përpjekjeve të vazhdushme për të nxjerr Islamin si fe jashtë kontekstit kohor dhe për të paraqitur një fe që s'ka fare të bëjë me realitetin njerëzor, por është një besim i cili më tepër shërbehet me dijet e tij për njerëzit për t'ju tregu vendin edhe armërin vetëm me botën tjetër, xhenetin e xhenemin e kështu me radhë. Pikrisht jam përgjigjur ndaj këtyre pyetjeve, i cili neve na tregon se Islami gjithmonë ka bashkëdrejtuar mirë me realitetin kohor. Ose kemi një hadith pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ku neve na sugjeron që aty ku ka epidemi, ku ka rrova epidemia, mos me shku aty. Dhe aty ku gjindet epidemia, mos me u largu prej saj. Do të thonë mos me e infektua dhe pjesën tjetër. Një këshill profetike e pra 1400 e sa viteve, për të cilën është një rekomandim edhe organizatës botërore të shëndetësisë dhe të gjitha mjetëve, rekomandimi i vezëllimit, i izolimit edhe edhe veçinit. Por kundër të gjitha masave tjera, të cilët merren si masa preventive për parandalimin e shpëndarjes epidemive të cilët rrezikon të shëndron pandemi si kjo e sotit, dhe më thonë një praj masave më të preferuara është edhe çështja e veçimit që e ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Një hadith që të thotë pejgamberi alejhi salatu wasallam që e mërin shkallën e hadithit hasen, e që e postova një ditë në Facebook, ku a thotë pejgamberi islam, mos e shikoni gjatë në fytyrë drejt për drejt njerin e infektuar. Dhe krijoni distancë mes ti edhe atit të infektuarit, mes ju edhe atit të infektuarit, sa shtiza e një shigjeti. Ose shtiza është një metrë, është një metrë gjysë, është relative, sa o kone gjatë aja. O është e nësishme që e ka kryku distancën. Dhe imaginoni këtë profeti jonë i dashër, sallallahu alaihi wasallam, si mas preventive e ka cekë për anë 1400 vitëve. Dhe tani e sa vitëve, 1450 vitëve e sa. Dhe tani jenë masat të cilët jenë të preferuar dhe kësët. Nuk është dhe një gjendje tash e krenaria jonë, por është gjendje e natyrshmëris, së fez me natyrshmërin e njerëjut në situata konkrete, e që se këshila i gjenë të tradita profetika për nga meri tonë sallallahu alaihi wasallam qysh në shekullin e 7. Prandaj, përvoja profetike me pandemin është përvoj pozitive, që për nga meri sallallahu alaihi wasallam e kërkon distancën, e kërkon veçimin, dhe kërkon, natyrisht, bota ka ulluar, ka hec, edhe përdorimin sot, dhe tjeta të rritrove, bashkohore, nga shkence, e mjekësis, për të përdorë ato dhe për të lirua nga kërkonin. Në pyte qëtër është këshilët e mjekëve për pasrim, si i komentoni sot? Dhe qëfar që kemi qëtë lasin të për pasrim? Pasrim është pjesë e kulturës e vedijës e muslimani si individ. Pastërtia është pjesë e familjes e shoqërisë, po e ka shënuar edhe përhapjen e kulturës dhe qytetërimit islam e ka dalluar pastërtia gjatë shekujve të përhapjes edhe kulturës edhe qytetërimit islam. Po flasim për vende kur flitet se ndoshta Sarajeva ka pasur nëpër librat e historisë analizimin e zgjeruar. Londra ka jetuar në Bath, kështu shkruhet në kronikat e ndryshme të historianëve. Po flasni për një kohë kur banjat publike, po flasni për një kohë kur spitalet në Andaluzi kanë ndryzuar dhe një nga karakteristikat me të cilën
përveç shërbimeve tjera mjekësore të avancuara, për atë kohë që janë ofruar, pas të tia ka qenë në nivelin më të lartë. Prandaj, jo rastësisht, en në dhafë të nisful iman, po thotë për pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se pastërtia është gjysma e imanit. Dhe jo rastësisht një krahasim i tillë me një çështje shumë serioze, shumë sublime për besimtarin, që është besimi edhe i pasurisë, krahasme e pastërtisë, krahasme këtë, fletë për rëndësinë e pastërtisë në islam. Dhe pastërtinë muslimani, mëngjes e mbrëmje, në të gjatë, në të majtë, poshtë e largë, e përcjellë, e përcjellë për shkak se e ka dhe detyrim që të pastërohet pjesë saktuara trupit me i pastru para përgatitjes për me hi namaz, e ato e quajmë ne abdes. Jem prest, jem pjesë të cilën pastrohen të gjymtyrve fizike të organizmit të njeriu për pastrimin shpirtëror të cilën pastaj njeriu e arrin në namaz. Domthonë pastrojnë trupin fizikisht për ta pastruar shpirtërisht vetën tonë në namaz. Domthonë çështja e pastrimit është çështje kulturore, është sjellje, është mendësia muslimane. Në këtë çështje relative, çështje dytësore, çështje periodike, s'ka se si të interpretohet ndryshe. Tani përvoja Muhammedit a.s. me izolimi. I ka ndohë pejgamberit a.s. a izolimi trevjeqarë, që ka ndohë koha izolimit ose koha e veqimit, e për cilën e për të marë mas në dëshkimi mushrikët e Mekës për shkak të pak dëgjushmërisë pejgamberit a.s. dhe i kërkesës e tyre për të praktisë mësimet hynore të cilët vinin ati nga Gjibrili a.s. për me shpallis. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e pranoj këtë veqim edhe këtë izolim në kushte shumë matë ronda se ne, në kushte shumë matë shtira se ne, deri sa jo rrezikua dhe eksistenca biologike vitet e izolimit të ashpër. Dhe më thanën, përveç sa u largua në një nga kodrinët e Mekës, u mendosën dhe kushte që të ndërprehet komunikimi familjar, të ndërprehet komunikimi tregtar, të ndërprejt edhe ushtimi, qëpar do loj komunikimi me grupin e muslimanve në Mekke, të ndërprejt dhe ishte një izolim me pasoje shumë të rënda, edhe shpirtërore, edhe fizike. Dhe tani kur neve përna sugjerova se veqimi, mbyllja, izolimi për një kohë të caktuar, është një mundësi për ta fitu betejen me këtë pandemi, dhe ne i kemi ankeset se kanë herë dhe vetë po ankona për padrushmërin që padrushmërin që po kryohet qëto në fa mënire dhe zbrastin që është kryu dhe monotorin që po kryohet këtu, me gjithatë kërë kujton përvojnë e izolimit në kone e pejgamberi sallallahu alejhi wasallam atë grup njerëzës edhe e gjonë një ka dalim sanata për ditës në jetëm, të shumë kushte komode në shtëpit tonë edhe ankohemi. Për nga vera dhe i selam, e ka kalu 3 vjetë dhe mas 3 vjetëve e ka rritë prapë me dalë faqebarë dhe me ndihë në Allah Zëleshanu Vëgjët dhe Gjelaluhu edhe ma i fuqishëm në promovimin e vlerëve të thilis edhe të davetit në rrugën e vëtit. Ta në pyqe tjetëre shprova në dëshkim a komërse. Vare se se që gjatë historisë islami. Këna raste, gjatë historisë islame, këna raste kur përshka këtë padëgjushmëris të cilët kanë treguar popit ndaj mësimeve të profetve dhe të pejgamberve alejhi selam, përshka kësaj padëgjushmërie Allahu i larësuar pas një kohë arrogancës dhe kokëfërsisë të tyre u a ka qunë dëshkimin si pasoj. Kurse, kjo ka qenë drejt për drejt me jetën e profetëve, shembull i profetit Nuh a.s., shembull i profetit Lutit a.s., i Hudit a.s., edhe i shumë profetëve të tjerë, i Salihut a.s., me të cilët, për kundër sakrificës të tyre, për t'i uzun njerëzit në rrugën e tyre, arroganca të tyre ka qenë e shprehur, ma gjej ka mendosa dhe sprova,
si që shkanë dole me Saniu në rastin e Deves, aleyhisselam, mirë po, edhe pas asaj kokë forësie, dhe cilë ata kanë të reguar, atërë në fund, Allah Gjeleshanu, Allah Gjeleshanu, i ka sprovu me sprova të ndryshme të ndryshkimi. Në kohën në të cilën sot jetojnë ne, dysi, pak po më bëmë përshtypje, jo e mirë kjo, gjithka që vjenë si sprov, me njëherë mundohemi që njerëzve t'i afrojmë si një ndëshkim nga ana Allah të lartësuar, dhe se përmes ti ndëshkimi dëshirojmë t'i rikthejmë vetdijen e njerëzve për fejnë, për dashurinë ndaj Zotit edhe kështu me radhë. Unë mendoj se në kohën bashkohore të gjitha këto më tepër duhet marrëm si një mësim para se me marrë si ndëshkim. Një mësim për mes të cilët Allah Gjeleshanu o Gjele Gjelaluhu i dërgon sprovat edhe i mëshiron njerëzit për mes atyre sprovat që ta kuptojnë mëshirën e Allahut të lartësuar. Butësinë e Allahut të lartësuar. Dhe për mes kësaj mëshire të Allahut, për mes butësijës, mëshirës e rahmetit e Allahut të lartësuar, duke e kuptuar sprovën si një lloj ndërgjegjësimi edhe vetëdijesimi, edhe një analize e interpretimi se deri ku kanë shku gjërat keq dhe deri ku nuk kanë shku gjërat mirë. Dhe aty ku ka mirë, për shkak të në sprova që aty ku gjërat nuk kanë shku mirë, për shkak të në sprova do t'i përmisojmë aty. Aty ku i kena pas ma mirë do të mundon t'i përsosim edhe ma shumë, sepse sprova vinë për njerëzit dhe nëse dikush kanë qenë më të sprovuar, ka thonë Peygamberi sallallahu alejhi vesellem, më të sprovuarit ka të qenë më të dashur ditë e Zotit. Në sprova nuk është vetëm për neve. Sprova i ka ardhur edhe të dërguarit. E të themi tani se të dërguarit kanë qenë gjunaqar? Jo, sprova i ka ardhur të dërguarit. Dhe mas të dërguarve, thotë pejgamberi se i ka ardhur të mirëve. Dhe mas të mirëve i ka ardhur më të mirëve. Do thotë i ka ardhur asaj elitës të cilët kanë qenë në nivelin e besimit tek Allahu i lartësuar. Për shkak se ata kanë tregu shembullin edhe modelin e vetëdijesimit për përmisimin e gjërave të cilët kanë shku keq dhe për përsosjen e atyre të cilët kanë shku mirë. Ishin në disa pyetje, por me që bo një orë, po mos falëu dhe juve edhe më shumë, du salon që dhe shmanu më gjëllë e gjëllë që e tëra kja që u tha, më sëpore dhe tjetë sebeb për udhëzim, për devëshmëri të vetës time, pra dhe isha Allah është e dobishme, si që është për vetëm, familjen time, dusë që tjetë e dobishme edhe për të tjere, edhe për besimtarë dhe për të marë njerëzit në tërsi. Paqa, rahmeti, mëshira, Allahu të qohë mjuhë, assalamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh.